Pa muzik, jeta do të ishte një gabim. Kështu do thosh, të niqe, mi mbrëma. Pa tjetër që kështu thot. Mi mbrëma, si shko jetu snikër. Mi mbrëma, fantazi. Fantazi, jemi knash. E kemi një mikë pritë tjetër sonte. O, vërshin e këtë fest. Po na presin. Bravissimo, mi mbrëma, knacimi u pa sonte. Mi mbrëma gjithve, sa shpejt erdh vitje u pa mprap. Mi mbrëma gjithë dëgjuzve dhe shikuzve të Edukazhinit, është tavolina darka Edukazhinit sonte, si që bëjmë tash e tre vite radhazi, por unë nuk jam prezentusja sonte, nuk jam as mikpritësja sonte. Sonte kemi një mikpritëse tjetër që vitin e kalum e dhezin janarin, me Eduard Rokitje tuja, eftoj, Juliana Pasha! Mirëmbrëma miqtë të dashur, mirëmbrëma ju që na ndiqni nga ekrani, mirëmbrëma Edita. Sa kënaqësi Juliana, më në fund. Ç'më ke bërti mua sot, nuk e kejtën. Jo, asnjëherë nuk kam prezantuar. Jam mësuar të këndoj shumë, të flas pak, kështu që jam në një siklet shumë të madh. Do i thoja Xhenit, ç'më bëre Xheni? Nuk e di ç'më bëre. Ishte mirë.
Sonte jeni në një darg bashk gjithë këngëtarët. Jeni darg si kur mos me pas kamera. Ta shohim si feston ju bashk panel. Realisht, sonte më keni kujtuar fëmirin, kur dikur mblidheshim, ashtu se që jemi mbledhur sot, në çdo shtëpi, bëheshim i gjithë fisi, këndonim, kërcenim së bashku, edhe unë dua t'i falenderoj me zemër të madhe të gjithë miqtë, kolegët e dashur që janë mbledhur bashkë me mua sonte. E sigurisht që s'mund t'i harroj familjen time të dytë. Ju i keni njohur dhe identifikuar si bendi Këngëmoj, po ata janë bendi bashkëshorti ti. Kështu që realisht ju falenderoj. Do më lejosh ta bëj një falënderim të madh për Radio Televizionin Dukagjin, i cili për të dytin vit radhazi më bëri pjesë të ndrimit të viteve, të festës së ndrimit të viteve. Vitin e kaluar e fillova 2022-shin me ju, edhe tani do ta mbyll me ju për të rifilluar 2023-shin bashk. Kështu që shpresoj që të jetë po njësoj si 2022-shi. Jolana, ne kemi shumë mysafir sonte që janë bashku tavolinës bashk me neve. E të fillojmë me Secilin. Pa tjetër, do më lejosh të them që janë mbledhur Ajka e muzikës. Dhe nuk është kështu që një duar trokitje të fortë. Nuk është lehtë. Jam e sigurt që edhe nga shtëpia po i duar trokasin sepse janë realisht Ajka e muzikës shqiptare. Kush janë ata? Hysnia Lushi, nga Çamëria e Madhe. Zenel Doli. S'mund të mungoj asnjëherë. Shkëlzeni e Tishi. Çamëri Moj, Enkelejda Arifi. Këtë vit nuk mungon struga jone dashur. Selami Kolonja. A e din sa shpesh në alë shojmë kongën e nusës në radio? Më the. Vazhdimisht. Irini Qiriako. Si mundet të mos e lëshosh? Për herë të parë vjen në natën e vitit rritën e. Knaci Irini, faleminderit. Një duar të kiti për Nadin. Mirë se ka. Elbasani bukur jeton Cërmjani. Ata janë të ditë pandarë, ku dopin bashk. Qa e kanë i kongë të mirë. Uroj, e kanë lisun të, e kanë, besoj që po. Një duar tërkiti për Remzi Osmani. Të dy bashk, se është në gjatë i kra Remzijës gjithmonë, faleminderit në gjatë. Një mik i vjetër, jemi njohur bashk që kur ka qënë i vockël fare, a i dhe unë, nga Tropoja, na vjen Aranit Hoxha. Unë kam një kolegë në Dukagjin që gjdo të djel ka emision që unë vjen keq mi thonë emision është lloj dokumentari, është njës i mirë i muzikës shqiptare kolegu im, Artam Bakia. Ka ardhur sot më e bukur se kur, është gjithmonë trend në të gjitha gjërat. Një dursake, po që ka, nuk e di sa vite ka që ka ikur nga dursi, edhe ka zënë rrënjë në Prishtinë. Lori! Dhe s'kisha mundësi pa eftu këngëtari në dasë mësime, Edi Ermeni! Si që shikon të thash, e gjithë Ajka është mbledhur sonte këtu. Ne kemi pas një mbrëmje para kësaj nate bashkë pa kamera dhe kaluam shumë mirë, zdi që a do ndodhë sonte. Unë vetëm ju dëshiroj fatë shëndet për vitin arshëm e të ketë vetëm lajme të mira të ju. Juliana, me nëzi po presë me të pa. Që a do ndodhë sonte? Do më lejosh dhe mua të bëj një urim. Po? Sigurisht që 2022 shi hyri të paktën me gëzim edhe me shëndet, pas gjithë periudës së vështirë që kaluam në ato dy vite pandemia. Kështu që uroj që 2023-shi në të gjitha familjet, kudo ku ka shqiptar në gjithë botën, për gjithë shqiptarin, uroj të sjell gëzim, mbarësi, shëndet, plot bekime për të gjithë ju. Am lejon ta bëj edhe një falënderim para se me të pyet me çfarë do fillosh. Irtiketa që është sponsori gjeneral i kësaj nate. Faleminderit shumë.
Ka edhe shpërblime sonte, bileta, do të thtojmë. Do ta marrim vesh kush thon i pari. Hotel Dukagjini për këtë pritje të përvitshme që na bën dhe gjithë ekipës. Dekorin e ekskuizit events që janë po ashtu fantastik. Në çdo event, ekskuizita është duket se sa bukur jemi për sonte. Çdo gjë shihet. Me çfarë do fillojmë natën? Do ta fillojmë me një kolazh që fillon me një këngë të vjetër. Enkele da e di, se kemi disa di që e diskutojmë së bashku për një surpriz pas vitit të ri. Nuk e di sa e mbani mend koncert në vitin 1936, filmin. E mësova vitin më në fund, se gjithmonë të në 20 e ca. Po tani jam e sakt. Do ta fillojmë me këngën Zare Trëndafile. Një nga perlat e muzikës shqiptare. Ju shkoft në bërë. Haide!
po mundohet të mbrohet me një palë syze. Po nuk mbrohet dat. Moj Marqel, gëzuar të gjithve. Mbori malsore, e ku po shkon me atë kosore. Unë po shkoj, oj me punue, apo vjen në bashk me mbue. O Marqel, mori Marqel, se ma seje, jo su me Shell, o moj Marqel, a e malsis, tu ja kanve, shobanis. Ho, Marqel, o, mori Marqel, qil ma syri, që m'kem shell. O moj Marqel, a e malsis, tu ja kanve, shobanis. Ho, ho. Shoj zemra, brej sojnike, trinim një që shkon si her, në njën ty e ka gjither, e ta shkthen, sa bëhet ver. Marqelo, mori Marqel, qil ma synin, që m'kem shen, o moj Marqel. Se tani është momenti bashk. E bëj gjithmonë këtë, kështu që i ngrem pak duart një dorëzim, ju lutem. Një dorëzim, duart lart. E lu le lu. E lu le lu. E lu le lu le macë macë. Se u për ty. Se zemra hi, se zemra.
Vajza dhe zonja të dashura, keni ndërmend, do vini të më bashkojni mua, si thoni. Hajde, Ngeleda, hajde, se ti e di. Ti po të pres. Hajde, Dita, hajde, Nita. Me sytë të të bukur, vashëja me mua. Me sytë të të bukur, vashëja me mua. Me sytë të të bukur, djalëja me mua. Me sytë të të bukur, vashëja me mua. Jo, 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 se në nare tata nuk do. Jo, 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 se në nare tata nuk do. Jo, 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 se në nare tata nuk do. Jo, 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 se në nare tata nuk do. Me flokun të të bukur, vashëja me mua. Me flokun të të bukur, vashëja me mua. Me flokun të të bukur, vashëja me mua. Jo, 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 se në nave tata nuk të do. Jo, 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 se në nave tata nuk të do. Jo, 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 se në nave tata nuk të do. Jo, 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 se në nave tata nuk të do. Të mrekullueshme. Faleminderit Lori, faleminderit Angelet. E di që shumë atmosferë në për ambientet e juja familjare, kështu gëzuar me gjithë miqtuaj dhe familjarët e juaj, por më duhet me ndërprerje dhe me falendëru gjithë ata që e mbështeten këtë organizim sonte. Tu fillu prej Erti Keta, i cili është lider në kompanitë ajrore dhe ofron të gjitha fluturimet për Gjermani, Zvicër, Suedi, e destinacioni më i ri i tij është Berlini. Hey! Sonte ka shpërblime mes mysafirëve që gjatë vitit arshëm uin me fluturu dhurat prej Erti Ketës. Po ashtu, e kemi një kompani tjetër që quhet Bashkimi Projekt, me super komplekse, një është Ara në Prizren, që është në ndërtim e si për Telazja Dardania, po shumë të tjera, për shembul kompleksi 3+1, besë ju kishë pëlqy shumë, Telazja Arbëria në Prishtinë dhe shumë të tjera të rruga C, ndërtojnë të ardhmen tonë. Gjithë falimderit, gjithë kjo ambient i mirë dhe gjithë kjo stafe dhe gjithë kjo ekipe i arzakonshme, nas mundemi edhe kur i hargjojmë gjithë ambientet e Hotel Dugazinit, këthehemi, fillojmë të ndryshojmë ambientet, se nuk gjejmë ngrohtësinë e Hotel Dukagjini. Faleminderit shumë. Dekori, si për ditëlindje, si për fejesa, si për evente, tash është shumë vjetë të na e organizon Exquisite Events Kosova. Exquisite Events Kosova e ka bo një brend ri, quhet Zhëtem. Muausi, mundemi thonë, muausi, okej. Okay. Shirin aromatik që janë organik, po ashtu edhe aroma të shtëpis që a duheni me bosht Exquisite Events Kosova, e keni në Instagram, follow dhe përësit një gro.
Era mirë. Une këtë fustanin që e kam veshun, e pata po, ku me ble. Thasha, din qka fjolla Nila, ti e bën mas miri. Thank you. Është agon një smiley herë që unë në përdishmërin time e kom agonin, gjitha këto vajzat bukra dhe do t'jem që jënë me flok, jënë nga agon një smiley, përja shto i dirë menin. Agon një smiley, falim dirit shumë. Po ashtu duhet me falendrua dhe shumë bashkëpunëtor tjerë, është Jeta Nails and Pay, me regullimin e thonjeve edhe me solariumat matë shëndetshëm Megasan. Faleminderit shumë Arbër Bytyçi, se unë nuk jam Borazmani as ajo kjo, po Arbin e kemi inkuadru sot me gjithë ekipën e vetë, edhe një pjesë të mysafirëve tonë i ka regullu ekipa e Arbër Bytyçit. Faleminderit shumë. Po na e kemi një omëlsi në staf që na grimon për ditë, edhe është njëri më i shpejti, Blerta Sallova. Edhe miku jon që i bën fotografit më të bukura, Ekrem Krasniqi fotografi. Për artistët tonë, faleminderit shumë. Ta ftoj një mik që nuk e di, a është as është më i miri, nuk e di. Po, një ndër. Po me siguri, u siguroj 100% që është më i gjati. Po ta ngrej dorën e kap tavanin, është më i gjati. Një duar të kiti ju lutem për Artan Bakian. Ajde, ajde tani, mirë se erdhe. Mirë se na erdhe. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit për Duart Rokitjet, një Duart Rokitje për Julin, e cila do të zë vendin tim. Faleminderit shumë, urime të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Qoftë një vit i mbar, paqe të gëzime e mbi të gjitha. Jepni dhe merrni sa më shumë dashuri. Faleminderit shumë. Ramo, feel the man.
seuze brujano ni emuma mir ot me kishi nevra jane mi amo emuma mir ot me kishi nevra si me chi
Ajde ja ken. Veç pak. Se po më duhet me ndërprej këta hen kaq të bukur, kështu që i kemi edhe i kemi qenë fest gjatë gjithë kohës. Po prapo e ndërprejmë për diçka tepër të bukur. Sepse e etiketën e kemi sponsorin general gjithë kësaj feste që na ka mundsuar neve me u kënaq gjatë gjithë natës. Etiketa po ofron destinacione të ndryshme, duke filluar nga Gjermania, Zvicra dhe Suedia. E destinacionin më të ri e ka Berlinin, kryeshtetin më të bukur. Po qysh kish me pas kuptim e fillu vitin 2023 pa fest dhe jo vetëm fest, por edhe pa fluturime. E këtë po e mundëson Etiketa, kështu që kush prej juve ka me udhëtu mas pare në Gjermani vitin 2023? Kush? Remzi Osmani e fiton një bilet kthyse. Kështu që urime Remzi, je fituesja e parë për Gjermani. Rrugë në barë dhe më nga tregu që shke kalu. Mirë. Qërë, mësu ndjenike se ka ende fitus. Kështu që kush prej juve, vëmendje, kush prej juve, udhëtan, në Zvicër, i pari e para. A ka kuptim vllaj motor kështu mja u dhëm biletat? Me gisht. Aja japim dzenit, kështu apajtojnë i gjithë. Edhe kush prej juve e ka një destinacion jo pavarësisht Gjermani, Zvicër, Suedi, nuk po kufizohemi. Bileta tret falas? Arjanet, ku kime shku? Në Amerikë, ma që s'ka në Amerikë, për shkojnë Dubaj. Mirë, edhe një destinacion, sepse Etiketa ofron Gjermani, Zvicër, Suedi. Ku e kesh gjithë për me shku? Gjatë gjithë vitit e ke mundësin me rezervu biletën, kështu që Etiketa ka me u kujdes për biletën të ande këthyse. Edhe dy, veç edhe dy, dy të fundet. Hajde, ma vigilant, ma gjallë. Hala pa pyta? Okej. Lori? Kjo pjesa e fitimtarve kështu. Okej. Lori e ka biletën e 4 të këthyse. Urime. E tash është vëmendja ma e madhe, sepse realisht na duhet me u koncentru, sepse është bileta e fundit falas. U tregua shumë e shpejt. Po? Po, si? Atëre, unë propozoj që t'i japim Irinit. Wow, Irini, rrugë në barë. Po, kur të dua, do me thënë një... Kur të dua, është gjatë gjithë vitit. Do me thënë nuk është e kushtëzuar me datët saktuar. Jo, pra jo, gjatë gjithë vitit Etiketa. E do shkojnë të goca në Gjermani. A, sa bukur! Do shkete doktoresha ime. Rrugë në barë gjithë fituesve dhe shpresoj që keni me kalu momentet paharueshme. Etiketa me juve. Si thoni të shkojmë në qamëri? Do të iftojmë një duar trukitit të mabe. Enkeleda edhe Hystiu. Leda sonte si një çamë e vërtet.
Sa më ri, na mori mali Moj qa më ri, se ne ve U da ka hali, moj qa më ri Na mori mali e Gjyshi më kishtë Se kon jemi ndar A tje ke vëllan që Kur nuk e ke par Shumë kome ndova Sa ome sa nati Pajta të takoja Vëllan ka filati O moj nuse bukur Shte soli kësaj ane Kështu më të dukur Më nuk e si qane E kur të shok është më i qan Me jele ke me tumane Por si lo ke mancurane Qame e kaluar qame Vika Shqipëria Atje jam e shpi Me jam si ti Prindrit kur undan Ahmanet ma në Mosaro filatin A tje ke vëllanë Grihem ka sofati Shkepem në të qarë Mos jem o trajime Vites të kam para E ka pa për floku E putha me mal Shmë kujto venanat Si kur të jetë gjallë Ullëm për së gjalli Sjohëm njëri tjetrin Modras një vëmano I njëri u të vjetrin Valja, kur kërcesh
ishte vale shekullore. Po god ishte vale bukur, e kërse njiv Shqipëria, në traditës kjo nga qamëria. Dive të ndeshamin, hajde me nese, si një zane. Shokët
Askund. Faleminderit shumë. Ju lumshit duart. Faleminderit. Ju i jepni shpirtat dheut, e ne i mendojnë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me çmimet më të mira në treg. Basel, Prishtin, Basel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. München, Prishtin, München. Berlin, Prishtin, Berlin. Nürnberg, Prishtin, Nürnberg. Münster, Osnabrück, Prishtin, Münster, Osnabrück. Eirtiketa.com. Atë ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e ri afaristobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek me një frymë të re ndërtimi që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Atë ku zemra re më së miri. Aty ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore për fillimin e ëndrrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi Projekt. Ndërtojmë të ardhmen tuaj. Qali dyrt e kurreshtis. Mbushi me fantazi. Me emocionet forta. Jepi energji natës. E shio në çdo moment. Gjallëria është krejt që ka të duhet. Për një fillim vet, plot dashni. Nuk është veçrie e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste, Vipa Chips. Nga shumë një punë e vështirë për të prezentuar, po tani do të prezentoj një mikë si që tash më parë, që vjen nga Struga, një rifisnik, kështu që do doja ta mirëprisni me një duart rokitje. Selami Kolonja! Faleminderit shumë. Zdi pse sonte çdo gjë më pëlqenë. Tavolina e Dukagjinit, titulli kësaj mbrëmje ka qenë bukur, një gotë për ty, poetik, romantik. Përzgjedhja e këngëtarëve dhe kryevepra orkestra. Në emër të 1 milion shqiptarëve të Maqedonisë, gëzuar 2023 për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Hana, po ndrishote, haman isha vetëm o panjerie. E njënat hana, po ndrishote, haman isha vetëm o panjerie. O një që mane, atje lartë po pite, edhe frynë të
pakëve Riu aman aman O një qemane Atje lart po pite Edhe frynt e pakëve Poshtë penxheres moj unë të erdha Poshtë gjeta moj në shtëpije Poshtë penxheres moj unë të erdha Poshtë gjeta moj në shtëpije Oh dhe për pak moj desh më doli media Bëjbe për syte Mi aman aman Oh dhe për pak moj Desh më doli media Të bëjbe për syte mi Sa e ndi qova Dhe nga media shkalo Dha aman aman Oh sa një tan moj Oh sa e ndi qova Dhe nga media shkalo
ta selvie, o ai de ea că la la e. Ei cu ta la la, tu moi sta selvie, o ai de ea că la la e. Ai de ea că la la, ei, da la la per para e. Ai de ea că la la, che la la ei da la la pur para ai de ya che la la ei da la la pur para ai de ya che la la Faleminderit shumë. Faleminderit o mrekullia jonë kombëtare. Faleminderit shumë. Televizioni Dukagjini ka mbledhur në këtë sofër miq të vjetër e miq të rinj. Po dy mjeshtrat e këngës që do t'ju kënaqin shpirtin e zemrën tani janë padyshim miq të vjetër të këtij spektakli, po edhe të këtij televizioni. Do t'i lutesha të gjithë miqve tan artist, t'i mirëpresim me një duar tokitje të madhe. Xheni dhe Zeneli. Faleminderit gjithë, faleminderit shumë. Oh, yeah.
na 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 me e dalë për e para dhe jara na na me e dhe dalë lara o kamotë mojë
Faleminderit. Faleminderit shumë. E di që jeni të kalu momentet mira me programin festiv të Radio Televizioni Dugagjini për ndrimin e motë-motë, pra për festën e vitit të ri, mirë po do të ju ndërprej shkurt për të folë për një kompani shumë serioze në vendin tonë, e cila është edhe sponsori general i këti eventi. Ajo quhet Airtiketa.com. Për fluturime nga Zvicra dhe Gjermania në Kosovë dhe Anasjeltas, është një kompani që ofron kushte të jashtëzakonshme, pra çmime shumë të mira. Për shembull, në disa kompani, kur bëni rezervim të biletave, ndrimi i ulcës, keni qef me ullë me ndonjë familjar ofër, bëhet me pagesë, ndërsa me Airtiketën e keni falas. Po ashtu, tashmë online, telefonat na kanë mundësu që teknologjia check-inët i bëjmë maherët, prej shpis me bo check-inën. Në kompani tjera mund të bëni me këtë me pagesë, ndërsa këtë shërbim Airtiketa po ashtu e ofron falas. Gjitha këto shërbime, pra mund t'i përfitoni nga kjo kompani shumë serioze në vendin ton, e themeluar në vitin 2015, mirë po që menagjohet nga një staf me përvojë mbi 20 vjeqare në fushën e aviacionit. Airtiketa ofron fluturime nga këto destinacione, Gjermania dhe Zvicra, Basel, Düsseldorf, Stuttgart, München, Nuremberg, Münster, Osnabrück dhe destinacioni më i ri tashmë edhe nga Berlini për në Prishtinë dhe Anasjeltas. Ju e dini nëse shënoni kodin Radar 10, kur e bëni rezervimin e biletës, automatikisht fitoni 10% zbritje me Airtiketën. Po ashtu duke llogaritur që edhe Airtiketa vetë si kompani ka çmime shumë të vëlletshme vetëm për juve bashkëdhëtar të vendit tonë. Kaq sa i përket Airtiketës, kthehemi te festa, te party. Nëse ka një artist që e prezanton më së miri muzikën tonë të jugut, ka vetëm një emër. Irini Qiriako! Vale.
nuk e bëra në fillim, do ta bëj tashi. Falenderoj shumë televizionin Dukagjin që më bëri këtë ftesë speciale dhe që un jam shumë e lumtur që jam me gjithë juve këtu të Pejës, me gjithë kolegët e mi artist dhe i uroj suksese të mëdhaja këtij televizioni, sepse jeni televizioni vetëm këtu që tregoni këngën e vërtet popullore shqiptare. Dhe unë sot jam emocionuar pa fund duke dëgjuar këto perla. Dhe një vit i ri mbar për gjithë shqiptarët kudo që janë, në gjitha trevat ku jetojnë ata dhe në diaspor dhe kudo. Ju pus, ju përqafoj të gjithëve. Faleminderit edhe një herë gjithve që keni gjetë kohë me qenë pjesë në... Faleminderit Dren. Faleminderit shumë, po është koha me i falendru sponsorët. Ata të cilët mundsojnë këtë realizimin e kësaj nate që mi mbledh bashkë të gjithë sonte me ftyrat më eminente të këngës tonë. Atje koftë, që shpo thëtë edhe Blendi. Po bashkë, kur mbledhën krejtë e emra bashkë atje koftë është puna. Atje koftë. Bashkimi projekt, një kompani gjigante e ndërtimit në vendin tonë, faleminderit shumë. Pastaj edhe Exquisite Events për këtë dekorin e bukur që ka bosonte.
Hotel Dukagjini. Hotel Dukagjini normalisht asnjëherë nuk bën me harru për mikpritjen edhe shërbimin që na ka ofruar sonte. Faleminderit shumë. Fjolla Nila për festojnë e bukur të Edita Dolit. Fjolla Jeta Nails për po. Jeta Nails për këto dur tona të bukra që duken sonte. Bravo Jeta. Agon Ismaili që kujdeset vazhdimisht për 365 dita. I ka viti, kujdeset për 1-4. Një ashtova unë, apo? Skalli. Hajtë se kom qef ma shumë e pas. Agonin e falenderojmë shumë Blertën, që gjithmonë na bën mundi mirë dhe me qenë të bukura. Edhe, Blerta falenderit shumë, nuk e tia e kemi Blertën këtu. Edhe na kam betë për me falenderu. Edhe Arbër Bytyqin me ekipën e ti që sonte na janë bashku edhe kanë bërë që njëjt na mu duk bukur. Faleminderit shumë që jeni bashku kësaj feste. E tash çka? Se kur vjen puna te pare të kështu ne nuk di shumë për me fol. Kur vjen puna te muzika, te kanga, te njerëz që na dhurojnë aq shumë emocion, po kam çka flas. Juliana, kam mëftu dy super artistë të skenës tonë, mbarë shqiptare. Unë ka një 8 vjetë ose afër 9 vjetë që punoj në Dukagjin edhe nuk kam pas knajsin me bisedu me te në një intervist. Por që do të kem knajsin. E ke rastin sonte, mos e prit më ndjen. Jo, sonte nuk du mi lodhë me muhabet, nuk du as pak mi lodhë me muhabet, po do t'ullem edhe do t'shjoj zanin e bukur të saj edhe të vlau të saj. Janë gjithmonë bashkë, gjithmonë të sukses shumë, super të sukses shumë. Super të sukses. Gjerdoni dashuris, ha? Kang, unë e ka në Elbasan, në një fejes në Elbasan, mramja ka fillu me Gjerdanin e dashuris. E kuptoni vetat e se cilët janë. Remzi edhe në gjatë Osmani. Atëhere, kështu me këngë, me valle, me disponim, me hare, na shkoft në barë dhe 2023, gëzuar gjithë kombi ton shqiptar, ku do që janë. Unë po e lë vëllohën e vetë me një dy këngë, pastaj do i bashkan gjitëm. Unë jashtu dhe unë ju falenderojnë nga zemra dhe jam i emocionuar që gjindëm në mesin e shumë këngëtarve të mëdhej. Falenderi shumë televizioni Dukagjinit që më kam tuar edhe mu sonte, gëzuar viti i ri, gjithë shqiptarve, ku do që përna ndjekin sonte. Falenderi.
Faleminderit.
ju i jepni shpirtat dheut, e ne mendojmë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me çmimet më të mira në treg. Basel, Prishtin, Basel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. München, Prishtin, München. Berlin, Prishtin, Berlin. Nürnberg, Prishtin, Nürnberg. Münster, Osnabrück, Prishtin, Münster, Osnabrück. Eirtiketa.com. Atë ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e riafarisë tobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek me një frymë të re ndërtimi që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Atë ku zemra re më së miri. Aty ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore për fillimin e ëndrrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi Projekt. Ndërtojmë të ardhmen tuaj. Qali dyrt e Kurreshtis. Mbushim me fantazi, me emocionet forta. Jepi energji natës. E shijo në çdo moment. Gjallëria është krejt çka të duhet. Për një fillim vet, plot dashni. Nuk është veçshije e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste, Vipa Chips. E tani me një duar trukistje, dua të mirëprisë një djalë gjakove. Edi Ermeni! Faleminderit Juli. Një duar trukistje të madhe shumë për Julin edhe për bendin e mrekullueshëm, për atmosferën që e kanë bërë. Faleminderit Radio Televizorit Dugazini, që gjithmonë na jepni këtë ngrohtësi, si me qenë në shtëpi. Kështu që unë dua t'ju uroj gjithë gëzuar vitin e ri, gjithë teleshikuesve të Radio Dugazinit. Gëzuar, shëndet dhe gjitha të mirat për ju. Faleminderit shumë. Shikion me buz me gaz si kur don me fol me mu Shme shikion me buz me gaz si kur don me fol me mu Shkon si hyri
shukër shen Si kunor lule me an Flokët mi kel shukër shen Don't make fun of me.
gjim, a do t'kem t'i val, lullen për shatim. Si zan marie, trupin si selvi, synin zjareke, buzën si qërëshi. Ajmi dhe flak, malitim, të rënda ti në mbullu me res, me këtë nat pagim, putjen tan dhe po e pres. Prej rritin do të qesh piglim, do të shkrijem dashuri, e janë pres me padurim, të jetojmë sa jemi të ri. Me agim, a do t'kem t'i val, lullen për shafim. Si zan marie, trupi si selvi, synin zjareke, buzën si sërëshim. Hajmi dhe flak, malitim, të rënda filim, bullu me res, në këtë nat pagim, putjet tan dhe po e pres, freri. Se shpiglim, do të shkrijem dashuri, e ja pres me padurim, dashuria s'ka kufi. Puthjen tan dhe po e pres, vlerin tim do qesh piglim, do të shkrijem nga shuri, e ja pres me padurim, të jetojmë sa jemi të ri. Falem diri shumë. Një zë i bjeshkve, një zë që vjen nga Tropoja. Ju lutem mirë priteni me Duart Trokitje, Aranit Hoxha! Të ndëruar zonja zotrinë dhe unë duat përfitoj nga rasti të bëj një përshëndetje shumë të shkurt. Thjesht duat ju falender ju që më ftuat sonte edhe më bët pjesën tuaj, mikën ti me Juliana Pasha, stafin e mrekullueshëm të Duga Gjin Televizion, po ashtu një Duart Trokitje të fort për orkestën e maestro Altin Llakës dhe çunave. Faleminderit shumë, faleminderit. Gëzuar të gjithë shqiptarëve, qoftë vit i mbarë dhe me shëndet. Shkoj maestro.
Halka tunit, oh, oh.
Faleminderit shumë, faleminderit, faleminderit, gëzuar, faleminderit. Irini, po? Unë them të bëjmë një dis burrave. Do këtu ti? Jo, dalim aty, bashkë me, si thoni zonja të dashura. Hajde me dalim aty, të sheshi. Bëjmë një dis burrave. Të sheshi dalim. Hajde. Hajde. Hajde një goca! A ka duar të rokiti, a s'ka duar të rokiti për ne, a pra! Mbushi shpirtin dhe na e hapi vokalin ashtu si që kemi të gjithë. Pa orkesër, Altin, të falemderit, klarinetat, gjithve me radhë, jeni të mrekullueshëm, të mrekullueshëm. Faleminderit shumë gjithve që keni qenë pjesë e kësaj note bashkë me neve. Një duar të rëgjitje për krejt juve mësafir që keni qenë sonte me neve. Shpresojmë, o bravo juve, shpresojmë që viti rit na gjej me shëndet, mbarësie, ndoshta më në fund edhe me liberalizim të vizave, ha? Se shkon keq. Për neve në Kosovë, po, se shqiptarët në Maltëzim, Maqedoni edhe në Shqipëri, veç e kanë liberalizim. Po neja është në Kosovë. Po neja është në Kosovë. S'po dip se ka shumë rëndësiun që sa e kom vizën edhe s'po mri me shfrytzu prej punës madhe, kështu i s'po mle për shtypje, mi u kalzu drejten. E bukra është që vetëm pak sekonda në ndajnë prej ndrimit të motëmoteve. E shka kemi tash? Tash kemi me fillu në numrimin mrapa. Para se me ndru vitet edhe me fillu kjo vit i ri, do doja shumë që në 2023-ën ma shumë të fitojmë se sa të humbim, si njerëz, si shëndetin, si familje, gjithçka.
veç të fitoj më shumë se ky vit nuk ka qenë i lehtë. Ne kemi 3 vitet e fundit që nuk i kemi të lehta, kështu le të bëjmë gëzuar për vitin 2023, le të jetë vetëm e plusa. Gëzuar, vit i bukur, gëzuar. Faleminderit shumë Edita, faleminderit gjithëve e tash. Apo e ftojmë. Prit, prit, ja, a bëni duar dhe... trokitjet madhe për orkestrën, se nga ka shumë të ma. Orkestra, faleminderit. Altin Loka e orkestra. Faleminderit shumë. Faleminderit stafit ton që më nxi kemi nal. Si drita, si drita. Se nuk bravo Mirton, bravo. Nuk din më çka do të bëj. Edhe secilit ngjyr xhanit që e kemi pas tavolin, që ka qenë më i mirë se tjetri, elita e muzikës ton. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tash do të na bashkohet ajo që gjithnatës ka qenë mikpritja e mysafirëve të Radio Televizionit Dukagjini. Juliana Basha. Eja, Juli, ke qenë shkëllqysh më sonte. Eja. Juli, më energji. Pa tjetër që dhe meqt. Bashk me mua, le të na bashkojnë të gjithë artistët që ishën në me sonte. Ta mirëpresim të gjithë së bashku vitin e ri. Se ku ka më bukur se një tavolinë mbushur plot me miq, t'ju tregoj edhe të gjithë shikuesve se sa bukur mirëpritet viti i ri me shumë dashuri, me shumë njerëz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gëzuar!
kofsha ka ima kliet ka bonona ta morsha moj tu pofsha cimit cimit ca cimit cimit ca je vogël për zemra cimit cimit ca cimit cimit ca je vogël për zemra. Yari nani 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 nana o, oi vogila lo.
Yari nani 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 nana e Bukuro shila lese Ho ho ho
kënë ti di që këtë të fundit. Oho! A mund të akodojmë së bashko? Shkoj! Trukitje për bendin e mirë të ndi. E kam bendin më të mirë. Ju i jep një shpirtat dheut. E ne i mendojnë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me qmimet më të mira në treg. Basel, Prishtin, Basel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. Minhen, Prishtin, Minhen. Berlin, Prishtin, Berlin. Nürnberg, Prishtin, Nürnberg. Münster, Osnabrück, Prishtin, Münster, Osnabrück. Eirtiketa.com. Qeli dyrt e kurreshtis. Mbushim me fantazi. Me emocionet forta. Jepi energji natës. E shio në çdo moment. Gjallëria është kreçka të duhur. Për një fillim vet, plot dashni. Nuk është veçshije e parezistueshme, është ndjesi. Pasion feste, Vipa Chips. Atë, ku gjithçka ka filluar. Po ndërtojmë objektin e riafarisë tobanesor në vendin ton. Po kthehemi në Suarek me një frymë të re ndërtimi që premton zgjidhje të dilemave tuaja. Lokacion ideal për një jetë të bukur. Aty ku zemra re më së miri. Aty ku ofrohet zgjidhja më e mirë biznesore për fillimin e ëndrrës suaj. Tani jemi bashkë. Bashkimi Projekt, ndërtojmë të ardhmën tuaj.
Ertiketa, themeluar në vitin 2015, është një ekip profesional që menaxhohet nga stafi me përvojë më shumë se 20 vjeçare. Ertiketa është një nga kompanitë më serioze në vendin tonë. Përvoja e gjatë në fushën e fluturimeve civile, komerciale dhe shërbimi standardit ndërkombëtar ndaj klientit ju siguron që udhëtimi juaj të jetë i rehatshëm, komod, i shpejt dhe me çmime shumë të mira. Koncepti ynë bazohet në idenë ndërmjetësimit të mundësive për fluturimet e kosovarëve që jetojnë në Europë, tek të afërmit e tyre në Kosovë. Ertiketa ofron fluturime nga Gjermania, Zvicra dhe Kosovë. Direkt nga Basel, Düsseldorf, Stuttgart, München, Nürnbergu, Münster, Osnabrück dhe destinacioni më i ri i Ertiketa është Berlini. Për qasje më të lehtë, ne kemi krijuar sistemin ton online të rezervimit për t'ju kursyer kohë dhe për të lehtësuar të gjitha procedurat. Ertiketa. Exquisite Events. Njihet për dizajnet unike, për organizime të ndryshme, si ditëlindje, evente e shumë të tjera. ZHTEM është linja më e re e Exquisite Events. Linja e qirinjve dhe aromave ku ju do të keni mundësinë t'i porositni edhe online. Qirinjt dhe aromat janë produkte organike pa asnjë efekt anësor që mund të shkaktojë tymi apo aromat e tyre. Gjithçka është e punuar me përbërës bio dhe natyror. Exquisite Events për dekorin e kësaj mbrëmjeje, shtëpit dhe bizneset tuaja, së fundmi ka sjellë dhe brendin më të ri, i cila është ZHTEM. Exquisite Events. Hotel Dukagjini është një nga hotelet më elit në Kosovë edhe jo vetëm. Me një arkitektur unike, tërheq vëmendjen e shumë vizitorve të cilët e vizitojnë. I vendosur në qendër të qytetit të Pejës, i rrethuar nga lumi i lumbardh edhe nga malet të larta. Ajo që e bën më të veçantë është shërbimi edhe mikpritja e të gjithë mysafirëve. Ambiente luksoze, dhoma të dizenjuara deri në detajin e fundit. E veçanta e hotelit është një menu ushqimesh që prekin çdo nivel. Restoranti Hotel Dukagjinit është vendi i duhur për ju. Vizitoni Hotel Dukagjini. Një duar të kitje të doja, tani është rada jote, Lorë. Kemi shumë, më shumë se 20 vite që njemi bashkë. Unë të falenderoj me zemër që e bërë pjesë e kësaj mbrëmje. Edhe të uroj që 2023 të cilë mbarësi edhe të cilë edhe më afër, qik më afër dursit. Sinqerisht falemderit, shkënaqësi e madhe të jem sonte në mesin e më të mirëve, në mesin e një orkestre të papar dhe një vokali si çketi. Faleminderit. Komplimente. Një Duart Orkitje për Julin dhe orkestrën e mrekullueshme dhe për gjithë ju që dukeni kaq bukur dhe që jeni kaq të mirë. Shpresoj që të kalojmë bukur sonte, gëzuar të gjithëve, gjithëve juve dhe të gjithë ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit Dukagjinit që normal është më i miri. Faleminderit. Për sëri, këthehu, këthe malum të urin mua
Se keni ardhë dhe i sonte, ku po festojmë me krejt shikuse të televizionit Dukaqini. Kam ndërë dhe knasin që jam pjesë me juve, me artistat të mëdhaj. Mos u plakshit kur. Faleminderit hotelit Dukaqini. Një duar tërkitje për stafin e hotelit Dukaqini që në kanë shërbuj sonte. Radios dhe televizionit. Faleminderit shumë, urime viti 2023 për krejt shqiptarët ku do që na ndjekin këto momente. Një duar të rokitje për një koqirën e kësaj nate, Juliana Pashën, edhe grupin qërën Shqipëri, thojnë, kena mësu me ndëgju gjithmonë, thotë, unë jam gjigant i Shqipërisë, ajo nishi, ajo nishi. Po, altin, Allah ka i me bendin e vetë sonte, dhe me krejt ekipën këta që janë sonte, këta djemë, më të vërtet ta e nishët. Një duar të rëkitje shumë të madhe, që sonte nga kanë të zbukuru këtë mbramje, faleminderit shumë gjithve. Po du me bëmë një përshëndetje edhe për presidentin e estrades, unë i thëmë presidenti e estrades, është Kezen Jetishi, në krye me Zenel Dolin. Edhe juve gjithve faleminderit shumë, po du me ftu krejt stafin e radios dhe televizionit Dukaqini. Kush ka mundësi, edhe kush s'ka mundësi, sot të më interesu ish, krejt me dalë me vazhu sonte, edhe urime për këtë ata që në ndjekin. Disponim të mirë, një duar të rëgjitë shumë madhe për hotelin Dukaqini. Faleminderit. Hajdi kësuar!
unë sot e timoj se mërë grata. Ti haron se ke mundime, që shu pak timoj zemra ime. Këtë pas këngë që një drita, ty te deshta e ty te prita. Sun e jeta us bukurue, se me ty isha se te du.
chico, gazeta, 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 un pastel treta. E mi che bloque chico, talasa, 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 un pastel treta. Oh,
e tani një artist që njihet për muzikën popullore qytetare. Jeton Cermjani! Thank you.
vestitin me gale, tarinia galane ha, vestikat me dhe mar. Luj ulshinake, vestitin me gale, tarinia galane ha, vestikat me dhe mar. Edhe i kang e kong, Elbasani bukur. Mardhën Dugacin e me spiknu Elbasanin, është marrë, zbën. San. Eftojmë, Zeni Etishin, Zenel Dolin, edhe Arjen Lidin. Hajde, Duar Dugitje! Opa! Dhethe më dheth kalase, këndon gomuria, Elbasani bukur, Elbasan. O përtej namazase, zjen me talurgia, Elbasani bukur, Elbasan. Përtej namazase, zjen me talurgia, Elbasan. Të lumë të goja jeton. Ne kaq kishim për natën në sëntme mes artistash. Gëzuar 2023. Gëzuar natën e mirë.